Kryetar! Atëherë, në qoftë se, përderisa këtu flitet për normalitet, ju si Kryetar i Kuvendit më keni kërkuar mua si deputet, si përfaqësues i popullit, të votoj një projektprogram me 47 pika, me të cilin jam njohur rreth 20 minuta para, dhe kjo është tejet anormale. Ju po flisni këtu për 19 projektligje dhe unë nuk kam akses, nuk jam informuar për këto projektligje si përfaqësues i popullit shqiptar dhe kjo është anormale. Sidoqoftë, anormaliteti më i madh është fakti që e keni kaluar edhe një herë programin tuaj qeverisës pa debat, pa diskutim. Unë dua të shpreh mbështetjen e Lëvizjes Bashkë me mocionin e kolegëve të opozitës sa i përket rikthimit në seancë plenare të diskutimit të programit tuaj qeverisës. Madje, u bëj thirrje edhe deputetëve të mazhorancës, sidomos ministrave të zgjedhur, që është në nderin e tyre që ta mbështesin dhe është në turpin e tyre që ta nisin punën pa diskutuar programin qeverisës. Mund të flasim në këto 2-minutëshat pafundësisht, por pa na u dhënë mundësia të debatojmë programin qeverisës të partisë suaj, ky është një precedent shumë i rëndë për Kuvendin e Republikës së Shqipërisë.